Dacă e cum pa mesto dislete mete. A me mia. Si sto mi e dzevit. Poniam to si radioscopie mi. Une sho kushine kush detu e pale. Ma se me si gja njerëzit se thon je pe ademi a buri vjetere qak e par dhe që është omi pe unë i konsaj si shkipë një shokë kosh një kosh dhe një gjevëjt ja la madim kole por dhe thon asaj po t'i gjo kole që kole me mua me anin shto a la pacene a bu e dhja të fjallën ti doli fjallë nga dhëmbala e mori vesh mala po e mori vesh ane e ka mar vesh kina dhe gjo motër në shokot. Jo, po pasha zëti në unë nuk bëj laf me ta, se unë të edin, ma, jo, jo. Ete. Jo, ty falim në shumë. Mon, ma vrek më del në shperti se sa laf, jete. Bravo, unë. Një bor me namus. Jo, jo, të lumë. Pra nda të lumë. Në mirë, folëm që folëm, idem këtu. Pa. Bu, buja si adë gjoj apat asaj, ma, këtu e kam, i ka unë se mos me gjej këtu. Pa, me o pafshu. E, ma, dhe... Si je me të befte motra ty? Mirë je? Me ben sytë mua, po që e gjevojica këtu? Po që afshate e gjevojica që e? Ishte këtu? Po, e të pate se jetu ardhë, e në tha hika tha se zdu me i fërë, po se mura veshte pëse për... Ti të breshka tha këshu për mua? Po, po nuk e di më në gjatën e se pasha zëtin kom respekt fort math për te. Edhe unë për ty kam respekt. Në fakt, unë isha tu i tregu për nusën tënde, si shkon e fetët... Nusën e cunit tim? Po! Si shkon e fetët ke hirja që e të re dior, pa e ti si më tha, tha për zëtin bëne që bëne me mu, a nesta mos i thuj kur gjë. Ashtu, e? Të tha për nusën tim, e? Po, që ashtu më tha. U mu bëfsh mu kur bani qenit, mu bëfsh me lafozan e drejqit. Po kështu është atë të bëfë të motra ty, është thot mirë populli. U shqeje gjallë prin në dimër, të të hajë në behartë. Po, po në gjallë në shqire ti, se të kam si vlanë tim, kam shumë respekt, se së të kam njojtur me për para, mosë më lojisme atë për mua betet e mija. Ke qke për në sentime, ma thoi mua. Qishto? Sepse poja a the gjevojicës, zërë se a ke thanë... Kinës? Qishto? E qafsha të e, kum respekt për të e... Qa, te për të qarë, jo të qash mua, po... Po jem të ta tha se kum respekt për të e, pa tjetë për ashtu, që më duhet me aja punë, punë në e dinja, se më interesa është iqë. Më përkje, se vonë të kam njërë zëtërote, po je fisnik burë. Falimine. Je si i thonë lafit burë me kolare. Falimine. Iske kolare, por... Ta kam lafën, jesi buri qinosur kështu, zotri. Fali. Ma shi të gjonë matërën këtu. Se që botë kështu është. Bëjnë derë e gjejke derë. Sheshesh. Ate gjëvojit që rje më lojiset këtu me ty. Aha. Ja që kockë ka bërë njeri. A, të të më lojis motra duhet një natë dimri edhe me gjak ndezu të lafos për atë, po unë jam... E tham këtu, e lam këtu. Vjen keq. Katër qupa ka jo. Po njërën ato, atë që ka në Itali, e ka ruspije, përsi këtu. Përsi tota. Përsi tut. Kullozit të bëtërori, qa qëtë ajo në Gjermani, qupa kësaj vajti me gjithë ekipin e Brazilit edhe me shoferi në të burgit. Omi... Edhe, lafë s'kam dhiru, eh? Si qujna të socën e kësaj e ti? Sepse ka dhe një mes me kjo qupa, ka pjell një qupë kjo, edhe ka e më... Pjo të kastilet, i thua si ta qojnë mesën, po nuk ta tha Rio, më pështy... Dejanera! Nuk e di, po Rio! Po Dejanera, mjë ki qiteti i mathi, bardi... Me Zeza! Po! Ka shkuar me gjithë qytetin e Brazilit, me... Omi, ta... E, në gjata e se kom respekt për të e se s'dut nga ta hëta gjëna si kom shumë mara. E thasht, tham këtu, idem këtu. Më tha biljës për te, tha ka një cuc, tha ja që i nerve he. Për që pëndime? O, tha o një tali, tha, 7 herë o martu e onda me burat. Për si, biljës e disim tha një dikëshë. Pëse merdi më e mu, pa ne jem të të thonë. Tha, pëse nuk martohësht te, tha, merve hen, tha. Merve në time? O, tha se me, e në pensionin e kema të math, plus dokumentat italiane, tha i fëtë në qenë. U mu bëfsh mu kur banë, mu bëfsh o gjuh gjallë për, o gjuh në e pek,
që u erë që mos u gëllifsh inshalla. Ke gjove? Kam batur në gjithë, thoj. A, që kam batur në gjithë, moj anem avria, thoj. O, be, bythë asaj të flasi për erve në time. Pse e flasi? Jo, erve e mund të ketë në një kusur, se unë e kam e vlatë, si shtot edhe populli. Korbi, korb, po zogun e vetë nuk e shanë. Si e do, unë tëre, po të ndërshme. La fosë sa si shumë, por a me e kam urat, e kam është sa ka dëne, e shkreta, boja, e zes. Sa ka dëne, ta e se si marve, është... E shëndosh, e shëndosh. Ashtë mua ka pamja, jesën fakt, tha gjivë i ta, tha ajo, tha, o si ljëp, tha, në kur hullet të hongër, tha, hanit e njëre me grëshe, një furë buke, tha, i palak. Tha, ajo, për që pëtë në ku bashkë, mu kur bani qenit, pa pëse me, ti e vështjet, maj zarë me trekit, po ma se në gjënë të dalin balkose, do t'ja që kjo e turizat e. Je, bre, se zbë. U mos arrisht, ta arrisht, në gjënë me. Që ashtu më tha. Në dyre sire qenë, po kështu është kjo, ja, me i thate, vetë mos më dalë për para, se do t'a që e më dysh, do t'a, nuk ka, mori fund me mua, kjo, anë edhe udhë s'ka me. Për mësë, e anë, në gjënë, ta hajtë në fali. U bërabere me lerë, për ty kam respekt. Shumë faliminderit kemi the, se vetëm i njeri mirë që të do, ti thot këto mua bete. Në unë kumë respekt për të i për të mfalli se të bëna me nevra, pas unë resha pa të i thanë që të ti ma. Faliminderit, të zda, be drekit. Miru pafshim. Miru pafshim, bëlla, miru pafshim. U bëth lope drekit, të rrit derja. Gërë, papa të këmë thonë 100 herë, mërë mësë i jep më gëja se të fesisht njërzit në shërë. Ha, he, be. Je, shoku pulles të edhe me dirën, se pulles gjithë ditën të fugi shko ka maestri, papa mutin, i duke të si njështë. Të në fakt, nuk kupës për majnë në këta faje, të të se e të dhja janë një di la fazane, si shoku nuk e kanë, ha? He, madi, ha tu beftë të motra e theu qafën. I ku ishte me nevra. E mori vesh isha unë këtu? Pa e mori vesh, e i thash unë, ishte kret nevra me të i unë dhe me të. Me mua? Po si. Po pse? Pa, nuk e di, bë, e di që ishëm tha. E? Se unë stut mere me lafe. Jo, jo, po, e, pa më. Ma tha se të e ke një cocë, ka shku këtë Barzili me ta, një rria, rria, si ta emë në ati qitetit ma, Barzili, kështu ma tha. Po mi më qëne adem kjera, mua beri për qupën time? Qefë sa të e ishim të fëllë për futbolin, se i thash më për qenë fort Barzili. Barzili, e? Dhe kur ka shpar thejet e matër, të ke, e fuk të lafin për te si lepa bagjet. Pse, më? Pa ku di u si që shumë i bëjë dhja, ama e më do të fart nga e punë. Sa qelë bësirë, grua, mura, dim, të vesh dhe na jo e të këthesh mrapa. Po e kam shoqe, nuk e shes do të qartë dhe be. Me këtër i këtu në malë. Ja ma hajtë mua beti, po këshu nga goja, së të të lafos mëra. Që? Po, fola unë për atër, shesoj si të apësh kapakun e gjirizit. Po, apë kapakun të jeti që. I ka unë se më do gjela. Një minut, një minut. Pes, qish ke bë për gjelen, qish me qish e ke bë gjelen. Se të pes, se në fakta neja tha, a i këtë thot më dë gjela se në për hangër hake është përja ime në shumë. Që i dësira, më zënë në gojtë në grenë në mua jo. Mirë da, faleminderi, i ka të shi, i ka të bëjnë dy bazare të voglas. Hajde, mërë pash. Mërë pash. I mëra dim mërë të shketë bëja, ngre mërë hikë është përja, se me këtë erës jo të frenë, jo shreka për të filu. Po ka për të bërë mund t'i këtë këmë frekë. Që të bërë jonë ati në lafazani. Eme, motre! O të bërë përsa kushë. Në më bajte me. Mirë, si e ti zëmë. Ti të shkoj dita me mullë. E pa ja me kalojnë dy orë që së shikoj dhe bëmë me rëmë bëmë. Ha, të më dishë mua, unë post pashë ty nuk me erret. Ha, të bërë. Mi përshënë. Po, mirë, mirë, që zotit. Po, nga kësot me se së më zonë, si u dikë. Më vjen vajza Rioja. Më vjen Rioja, më vjen Qupa dhe Dendri. Do vim për Krishtlindje, do vim... Mirë, të dinë shëndosh, po ku do t'i qërsh, ku do t'i vesh për të vjetur me kjojke? O, po vend sa të dua, shumë t'i bjush. Po do me kushin keme. E me treja në ta në edhe unë katë. Ki tre, me ata në gjithë Brazili, me... Qartuar... Qo, feri, po, se po mu bërsh mu ku bani qërnit, lavire drekit, ishtë të drekurat, po ka desit, e korsët dhe e kolonjës,
Të flasht ti për erve e time, të flasht ti për nuse e time. Po time ma e në borë, që po time, qaj që e time prasim. Ku ti të bërë time? Time, ti, ti. Time, vla pozane e drekit. Moja, mbyllë me gojnë, mbyllë atë i qelbësirë. Qarë thua? Ku ti të qelbësirë me? Time, vla për para me, me Ademin. Ka qitë në Ademit me? Ti qarë i kështë e thënë Ademit për qupën time me të rëpër time. Qaj qashme? Qaj nga të rëndi? Qaj dhajme, ti kështë e thënë me para. A ne shikose, po unë zeva së të flasë me gojnë në këtë botë dhe në të botën tjetër. Po unë me mua këtonë. Po me dole për para të të ha me dhe të ha. Mos mi i njose. Të kam putu në shtëpit me gënjene e dynjan. Mu do gjela. Na të dojnë, fërnena të dojnë. Zarbe drekit, mu të shumë pari, i të flasë të qumë ti me këshumë. He, kironu! Shtë të bejse të kam larkë. I kironu të thash! A ne... Dhe përmi tërë të të vijë. A ne që të gjohë. Mos më nëzepo të thema. Mos më nëzepo të thema ne. Gjevojtëse, se po më rana ato të mijat, po më rana ato të mijat, qartë të pjendë. Edhe ta dish, bishte dredhur me nam ke kënë. Na korqanë, në pogradece, li prashde, në pasat. O, qysh, ato, në ato. Ata burat që ke ngrenë zotot, ata kujto, burat e mi. Ka ke mbatu me gji, telmoshi të tëra të kamë. Po të shikon ti së mbanë një nusë, së mbanë. E nusë të kamë paranit. Ti me të ke qenë pësojgje, me drejtorin e shkollës, përlojin e shkollës, me maja glosin e shkollës. Ane, më vjen kejsa e lë dhe vitiri për para, pas do të flisja... Një vitineri e do në mbrapa, se do për para. Të të vitë tukë të ti. A kje ndyrë si një me fordë. Zarbe drekit. Kam fajun që mbere me ty. Kërënu në balkoni se mërë. Po, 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 po. Liceiste, unë mbere me ty. Pëtë.